Nuhatja e rozmarinës mund ta përforcojë memorien deri në 75. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Rozmarina është një bim e cila është vlerësuar e shfrytëzuar për shekuj të tërë. Në Greqinë e lashtë është përdorur për forcimin e memorjes, ndërkaq shkencëtarët edhe tani janë duke i konfirmuar këto veti të kësaj bime. Studimet shkencore kanë treguar se rozmarina përmban acid karnozik, i cili i lufton dëmet nga rrezatimet e lira në tru, e gjithashtu i mbron acidet natyrale që i mbrojnë qelizat e trupit dhe adnën nga dëmet e ndryshme. Rozmarina ka përbërës që i nxisin qelizat e trurit që janë përgjegjëse për memorien dhe logjikën të komunikojnë me njëra tjetrën. Një studimi ka vlerësuar efektet e vajit të rozmarinës, duke i ndarë 66 persona në dy grupe. Njëri grup është dashur të qëndrojnë në një dhomë ku ka pasur aromë rozmarine, ndërkaq tjerët në një dhomë pa aromë. Rezultatet kanë qenë mbreslënëse. Pjesëmarrësit në dhomën e parë kishin pasur 60-75 shanse më shumë t'i mbajnë mend gjërat, krahasuar me ata të dhomës tjetër. Sipas hulumtueses Gemma McCready, grupi i parë ka qenë më i shpejt në mbajtjen mend të 7 gjërave dhe i ka kompletuar 4 detyra më shpejt se sa grupi i dytë, të cilët nuk e kishin nuhatur vajin e rozmarinës. McCready thotë se duhet të kryhen më shumë hulumtime për t'i analizuar më mirë efektet e rozmarinës në memorie dhe se si mund të përdoret ajo të rritur që kanë probleme me kujtesë.